Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Eşhedü en la ilahe illallah vahduhu la şerike lehu ve la nazire lehu ve la mithale. Ve neşhedü enne seyyidina ve senedina ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluhu. Ve sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve etba'ihi ecma'in. Ya eyyühel mu'minun hadirun, ittakullaha teala ve ati'uhu. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة وكتابه والنبيين وآت المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وإقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا وصابرين في البأساء والضراء والحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون صدق الله العظيم غزرت داشر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Për shkurtimisht, për shkak të kohës limituar që kemi, edhe ndoshta edhe nuk kemi pas edhe shumë kohë ashtu më thellësisht të përgatitemi, mirë po kam zgjedhur një temë e cilën do të mundohemi që brenda këtyre minutave ta elaborojmë me atë kapacitetin tonë që kemi, të paktën ndoshta, por kërkoj që edhe nga ana juve disa mangësi që i kam unë ndoshta në shpjegimin tim, palën tjetër ta plotësoni ju duke munduar me më kuptu, pavarësisht ku është qëllimi i temës tonë. Kam zgjedhur 6 pika me cilët njeriu do ta pastronte zemrën e tij. Dhe në fund kësaj, në fund 6 pikave, dhe kemi një ngjarje me cilën një person e ka pyetur Sofian Thaurin. Dhe ai ka dhënë një përgjigje. E ka pyet, ka thënë, po vuaj nga sëmundjet e zemrës. Kam dëshirë që të më japësh një ilaç për këtë. Dhe Sufjan Thauri i përgjigjet, por këtë ngjarje përgjigjen e tij do ta lëm tërësisht në fund të kësaj ligjërate. Pikat që kemi zgjedhur sonte të diskutojmë janë siç thash 6 pika. Pika parë është sinqeriteti. Për sinqeritetin, nëse kërkojmë fjalën si sinqeritet, në mënyrë do të eksplicite, kështu ose në mënyrë bukvale, është përmendur 18 herë në Kur'an. Edhe dim që në shumë raste përmendja shpesht një gjëje në Kur'an ka për qëllim do të tregoj edhe rëndësinë e asaj çështjes. Allahu i madhërisëm në surën An-Nisa ajeti 145 dhe 146 na thot: Innal munafiqina fi d-darki l-asfali minan nari wa lan tajida lahum nasira. Munafikët do të jenë në pikën më të ullët të gjahenamit dhe nuk do të ketë ndihmës për ta. Me thonë, do të në fjallë të shkurta. Illa ledhine, tabu, përvec atyre të cilët janë pënduar u aslihu dhe kanë bërë këthim, do të njetën e tyre, përmisim. Wa'tasamu bihablillahi edhe janë mbajtur fort të thot për rrugën e Allahut ose më thonë më të kuptosh me kimi për litarin e Allahut wa akhlasu dinahum dhe nat dinën e tyre do të besimin e tyre janë të sinqert. Kjo është ajo pika mund në mes të ajetit gati që përmendet. Edhe pothuajse e gjithë
kjo do të rregulliset do të ose kapet për këtë i tër qëllimi i ajetit do të thotë që përveç atyre do të që me të vërtet kanë sinqeritet. Sinqeritet nuk kupton do të në forma të ndryshme, por një prej tyre është që për fillimi deri në fund nuk i shkëputesh asaj. Mund të jetë prej fillimit të jetës deri në vdekje. Mund të jetë prej një fillimit një aktiviteti deri në fund të tij aktiviteti. Nuk i ndahesh asaj, do të je i sinqert në atë. Pa pasur synime tjera, përveç se kena përfitu kënaqësinë e Allahut. Dhe vazhdojnë dhe thët wa akhlesu dinahum lillahi fa ulaike ma'al mu'minina. Me të vërtet dhe të si me thonën Allahu dhe të është me dhe të ka ata jenë me cilët Allahu është me ta dhe të besimtarët wa saufa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. Dhe për ta Allahu ka për ata besimtarësh që sinqerisht do të kapën për rrugën e Allahut. Edhe janë të sinqertë në çdo punë tyre, më thonë pak më botat më të kuptueshme. Janë ata, këta janë ata besimtarët e Allahu ka përgatitur për ta tash të kundërtën. Për munafikin do të ishin në mund në fund të ose në pikën më të ulët të zjarrit, xhenamit. Kurse këta ka përgatit në onën e kundërt, Allah ka përgatitur për ta gjëra do të thotë me vlera të mëdha. Aqëra në adhima. Adhima do të thotë me vlerë jashtëzakonisht të madhe. Sa është ajo ne nuk mund ta kuptojmë, vetëm se Kurani kështu e ka thonë adhima, do të thotë diçka tepër të madhe ku do të mendja e njerit atë nuk mund ta perceptojë. Edhe pika tjetër është sinqeritet durimi, e cila në mirë do të bukfale po thuj se është përmendur përfërsisht 19 herë në Kur'an. Në surën El-Bakara, Allahu na thot në ajetin 158. Allahu thot, ja e juha lëdhina amënu sta'inu bis sabri wa salah, inna Allah me asabirin. O besimtarë, thot, o ju, thot, cilët keni besu. Nuk po i drejtojnë Allahu tash gjithë njerëzimit, po ju, o ju që keni besu. Si më thonë pak më herët, o ju do të që jeni të kapur për Allahun, në mënyrë të sinqertë. O ju që keni besuar. Kërkoni ndihmën Allahut nëpërmjet durimit dhe namazit. Këto dyja kanë një lidhshmëri të jashtëzakonshme. Ose një për tyre për shkurt po përmendi. Nuk është e lehtë të tash pas namazë, do çdo ditë. Edhe kjo është një përkushtim që jap, se njëri mund gjendet në raste ose në kushte të ndryshme, në situata të lloj-llojshme. Edhe gjatë gjithë jetës tij nat mos i shkëputet dot kësaj, edhe kjo është një natë prej durimeve që bën. Se po e jap, po e sakrifikon diçka që me të jenë këtë jetë, bën ato që Allahu ka kërkuar. Ne shumë gjona do të përjetojmë në jetë, edhe humbim sabrin. A nuk e dim që ndihmën më të madhe e kemi në sabrin edhe në namazin. A ka diçka tjetër përveç që namazit që Zoti do të donte më shumë ti prej neve? Përveç namazit. Atëherë sabrin edhe namazin i ka përmend në një jetë, një rresht, po thuj se edhe për të njëjtën arsye. Ndihmën Allahut nëpërmjet sabrit edhe nëpërmjet namazit. E kemi dhe për këtë që fletë dhe surja Al-Asr. Ku Allah thotë Al-Asr, innal insana lafi khusr, pasha kuhën dhe të. Gjithë, e kuptojmë fjallën Asr, e vjen për fjallës dhe të Asir, që është kur ta shtrydhësh një pëmë, me dhonë si shembul, edhe i longu që del prej saj, është ajo Asir. Fjallën Asr, vjen prej asaj, dhe të që si kur Allah këtën me nabë, neve me kuptu se koha është ajo që duhet ta shtrydhësh, o musliman. Se po se shtrydhë ti me shfrytzu prej fillimi deri në fund, ajo mund të të shfrytzoj ty. Edhe kur koha të shfrytzon ty dhe të hiqen vlerat për saj, kryqëzimi ti ai që do ta shfrytzosh do të kohën. Përveç sa të gjithë njerëzit janë në humbje. Përveç atyre që illa alladhina amanu, përveç atyre që besojnë. Wa amilus salihati, që bëjnë punë të mira, wa tawasaw bil haqq,
këshillohen mes veti, marrin këshilla për dhe japin këshilla, kur të shohin një të keq reagojnë kundër saj, do të tërheqin njëri tjetrin prej të keqës, edhe thrasin vetëm të mirë, edhe në fund përmendet utawa sabir sabr, edhe ata të cilët kanë durim, kanë sabër. Pika tjetër është tek modestia. Është një gjë që në gjuhën arabe kjo fjala al-haya ka kuptime të ndryshme, por një prej tyre është modesti. Dhe në një hadith është në Buhari, këtu kam para meje, thot an Abi Huraira an an-Nabi, thot prej Abu Hurairës është transmetuar që Muhammed a.s. prej Muhammed a.s. që ka thonë, el iman bid'un, wasitune shu'batan. Imani, dhët, është, dhët, në 60 pjesë. Që është, ose përbëhet prej 60 pjesëve. Kurse, wal haya o shu'batan min al iman. Kurse, haya, dhët, kjo modestia, është pjesa, po thuj se ajo pjesa përbërse më kryesore, e imanit. Modestia përbën më tepër së gjysmën e imanit. Tash nëse dojmë që më të vërtet të mbohemi për imanin, do të kemi pjesën më të madhe këtë më modestin. Nëse, po çka e nëzori për shumë të shejtanin prej gjennetit, prej mëshirës Allahut, është arroganca. E kundër të tash, nëse ne dojmë të jemi të shpëtuar, ne do të përmbohemi prej të kundër, zes është modestia. Në këtë aspekt. Dhe kurse pika 4 është tashtë të përmbami. Këto janë këto gjëra që po i përmendin dhe pika shkurta. Janë ato të cilat ne duhet mbahemi fort për to, nëse duhem që zemra jonë dhe tjetë e relaksur, ose tjetë e shpëtuar për smundjeve të zemrës. Thëtë, për takuan, Allah në thotë në Kur'an, ajeti është 177. Lejse lbirra, entuallu wujuhakum, kibla lmashirki wal maghrib. Nuk është mirësia e tërsh, nuk është e tërsishmja. Ajo, vetëm t'i këtheni ftyra të juja ka lindja dhe përëndimi. Puna është dhëtë tek, vetëm, të mos këthejmi vetëm për namaz. Nuk është gjithë ajo. Namazi dhëtë është njepi kushtëve të islamit. Mirë po, dhëtë, walakinne lbirra, men amene billahi, por ajo rëndësishmja është, dhe vlera më e madhe, ose dhe voshmëria, është ajo dhe besimi në Allahun, në ditën e gjykimit, në melaqet, në librat e ti, u në bijinë dhe në pejambert e ti. Kjo janë ato thelbi i besimit. Mirë po qka rrjedh për i thelbit besimit, i vinë ato tjera tash, thëtë, u e të lmale ala hubihi, a i cili, me të vërtet, e jap atë që ka e donë mësë shumë ti. E jap atë që ka e donë mësë shumë ti. Për ka, për kënë, për jetimet, për fukarat, wal jetama, wal mesakine, wal nisabil, për jetimet, dhe për fukaran, për ata i cili është në ulltim, apo është në veprim të diçkafit dhe ka nevojt dhe për ndim, wasa e li në firrëkabi, edhe ata të cilët kërkojnë, edhe ata të cilët janë robër, we ka me salate, we aje zekate, edhe bën namazin me përpikshmëri, edhe e japë edhe zëqatin, wal mufune bi ahdihim, edhe ahedu, edhe ata të cilët përmbajnë premtimin e tyre, e mbajnë premtimin e tyre. Kur bënë një kontratë, ti rish kontratës ose të japësh një premtim, do të rish premtimit. Këtu e pa ka përmend këto virtyte, Allahu i madhërisëm si pjesë të besimit, qëndrimin e fjalë, burrëria, gjitha dhe këto. Wa ahedu, wa sabirin e fil ba'sai, wa dharrai. Edhe ata të cilët janë të durushëm, janë durimtar në për sfidat të tyre të fukarallokut por edhe të luftës wahin al-ba'si
ulaike alladhina sadaku, ata janë vërtet ata të vërtetshmit, ulaike humul muttaqun, dhe ata janë të cilët me vërtet janë ata besimtarët e sinqert. Për shkak të kohës do ta përfundoj mirë, po vetëm do ta them edhe dy pika shumë të shkurta. Pika 5 që desha të përmendi është muraqaba, ajo që njeriu duhet të jetë i vetëdijshëm se Allahu e ka në shikim atë kudo që shkon. Dhe është një hadith, nuk është një hadith, është një fjalë për një dietarit, Ibrahim el-Khawas, i cili ka thonë, pikat, dy gjërat më të vlefshme që njeriu mund t'i kapë dhe të mbahet për tu, janë këto dyja, muraqaba dhe tjetër është muhasaba. Muhasaba është ajo kur njeriu i bën program vetës dhe e llogarit vetë vetën, para se të dalë të llogaritet para Allahut. Për çdo vepër që e bën, do të jetë vetë llogaritës. A është e mirë kjo, a kam dalë fitues sot, për shembull, apo kam bën një vepër të mirë sot. Do çdo gjë do të jesh i vetëdijshëm për veprimet e tua dhe kjo fjala do të edhe tjetër është muraqaba, që do të thotë ta kesh Allah të vet në dijeni se Allahu të shef kudo që ti të jesh. Këto ishin edhe çështja e istikfarit, mirë, po do ta përmendje vetëm një rast shumë të shkurtër që tash do ta përmendi dhe po e përfundojmë me këtë. Kur Sufjan al-Thawri i ka shku një gjemati tjo, po në dhëtë një një thjeshtë dhe e pyëtë të kam dhëtë probleme dhëtë me sëmundjit e zemrës, më japë një ilaqë. Edhe Sufjan al-Thawri i përgjigjet me këtë përgjigje. Këto pikët ashtë që i përmenda unë, në atë radhitje, janë të shkëtu, cilat lidhen njëra me tjetërin, që në këtë përgjigje Sufjan al-Thawri i ka përmbledh gjitha ato dhe thotë, merrin thotë rënjet e sinqeritetit. Dhe këto kisha pas të fshihi pak që ti tregoni vëmendje kësaj, do të mundoni ta mbani në mend. Merrin rënjet e sinqeritetit, disa fleta të durimit dhe lëngu në modestisë. Dhe veri ato në enën e devotshmërisë. Do thotë sinqeritetit, fletët e durimit dhe lëngën e modestisë. Veja tu në enën e devotshmërisë, që devotshmëria të jetë baza e gjitha këtyre vlerave që po i përmendim. Dhe veja tu thotë në shtoja thotë ujin, që është frikë respekti ndaj Allahut, se uji do thotë kur jep lëngsh, i jep pak lëngë thotë një gjë që mos më lë më u tha. Frikë respekti ndaj Allahut i jep do thotë ushqim, i jep jetë çdo veprës tënde, andaj thotë veja thotë pak ujë, që është frikë respekti ndaj Allahut. Dhe verja tuthet, gjithatota, me gjithat enë në zjarin që është ajo piklimi për gjinohet për mëkatet që i keba. Dhe masnej, kulloj dhe tatu në përmjet që saj fjales që përmena muraqaba. Kulloj, veri dhe këse kjo kulloj sa kur je i vedishim që Allah të shef kudo që je, dhe nga frika e tina për çdo vepër kur e ban, të di që Allah të shef. Atëherë kulloj gjitha këto vepra që i bën nëpërmjet kësaj të frikës ndaj Allahut, dhe atëherë thotë edhe në fund merret me dorën e drejtës, me dorën e drejtshmërisë, me dorën e sinqeritetit, edhe pihet nga gota e istigfarit, që në fund njeriu pavarësisht se çfarë do punë bën, do të jetë ai që kërkon falje për Allahut. Edhe nëse ka bën një vepër të mirë, kërko falje o Zot thuj. Nëse kam bën unë për ndonjë qëllim tjetër, më pastro prej kësaj dhe bëm më dhatë që të ketë vepër time, ta kjo vepër që kam bën të jetë e pastër vetëm për qëllimin tënd. Kjo është do thotë nëpërmjet pirja e asaj, do thotë nëpërmjet gotës së istigfarit, edhe në fund jap një këshill, thotë pastroje zemrën tënde, thotë prej çdo gjë që është ndaluar dhe urdhroje veten ose nxiton atë që është e urdhruar për ty prej anës Allahut, dhe besoj thotë që mas gjitha këtyre zemra jote do të shërohet. Inshallah don Allahu që zemra jone do të shërohet prej çdo smundje të tilla, dhe që në çdo vepër tonë të kemi frikën ndaj Allahut, dhe gjithmonë që ta kemi këtë muraqaba që përmenda, që Allahu na shef çdo vepër që bëjmë, edhe i din ato veprat tona, i din ato që kemi shifim dhe atë që e tregojmë dhe haptazi. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.